Mirëmëngjesi, mirëmëngjes në studio. Dhe e kemi nisur mbar ditën sot, do flasim vetëm me yje. Patjetër. Yje. Jo deri këtu, Në një ndërta është edhe Donat Rudhani, i cili është mesfushor i ekipit të Young Boys, por edhe i kombëtarës së Kosovës. E kemi sot në një lidhje Skype. Mirëmëngjes Donat dhe mirë se erdhe në programin ton. Mëngjesi të gjithëve. Mëngjes. E kemi zgjuar pak herë. Me Grasshopperin ishte dia. Më fal? Goli me Grasshopperin? Po. Po pse të futi aq vonë ai? Nuk e pyete? Po nuk e di këto janë zgjedhjet e trajnerit. Ama ja doli që të shënoi gol dhe të sjell fitoren. Po pra po, ishte fitore shumë e vyer apo jo Donat? E vërtet shumë. Ishte edhe goli imi parë në Superligën Zitrone. Dhe goli që na sjelli 3 pikë, kështu që besoj që ishte shumë e rëndësishme për mua, por edhe për ekipën. Ja, tek sa shohim momentin që Donati shënon. Wow. Super gol. Wow. Lumt, të lumt. Shumë goli bukur. Edhe ka hap durët kështu si thoshte trajneri, ha pa çat bëjon tani. Ha pra. Po të më erë do bëja dy. Po cili të asistoi? Cili ishte ai që të asistoi? Ai ishte mbrojtësi i djathtë Levin Blum. Se edhe duhet ka parë bukur, të ka parë mirë. Jo, ishte kreve. Mirë, në vetë realizimi është ishte si goditë bilardo, të themi atë që është, domethënë. Do ishte shumë i qetë për para portës. Dhe unë që s'mar vesh fare, kuptova që ishte një super gol. Ti nesër, do të thonë. Një marrëdhënie. Por Donati, për sa kohë që je me Young Boys-at? Tani bën një vetë gjysmë. Ti gjysmë? Edhe Young Boys janë ke kontratë deri në fund sezonit apo si ke kontratën? Jo, kontratë me Young Boys-in kam deri në vitin e 2026. Dhe tani është vetëm një vit që ka shkuar do të kuptoj Fabi. Është me Zvicrën apo jo? Po pra, Young Boys është ndoshta skuadra më e rëndësishme e Zvicrës se këtyre 10-15 viteve të fundit. Pjesëmarrja e rregullt në Champions League, është një skuadër që del kampion, fiton trofet e Zvicrës, por edhe në kompeticionet europiane ka qenë goxha interesante dhe nganjëherë dhe bezdisur për ekipet që ne i konsiderojmë të mëdha. Po, është vërtet. Ne e ndjekim shumë futbolin zviceran edhe prej Young Boys, por tani dhe prej Donatit. Pa tjetër, dhe kanë zirë talente. Po pra, dhe tek e fundit 24 vjeç, vjen në fillon dhe piqet, dhe më dhe në është në kulmin e ti si mes fushor. Dhe uroj që të ketë një karierë sa më të gjatë dhe mbi gjitha dhe sa më të sukseshme. Tani se nuk flasim dot për ëndra tona, me që ti ke një kontratë dhe në 2026 me Young Boys. Por na trego pak historinë tënde, si a ke dalë në bandë të shkosh deri atje? Po unë besoj se çdo gjë mund të arrijet vetëm me shumë punë. Unë kur isha domethënë 18 vjeçar, nuk mendoja fare për këtë anë, kisha shkollën para dhe mundohesha sa më shumë që të vazhdoj vetëm shkollën, por ja që Zoti e pruri kështu punën që të më ofrohet një kontratë profesionale pas një testi që kam pasur një javor në FC Aro, në Zvicër. Dhe pas ta erdi kështu si shumë shpejt në gjithë shka bëhet. Po ti si, ku je formuar si futbolist? Në Zvicër, besoj, me ekipet Zinxhir, ke nisur që fëmi, besoj? Që në Kosovë. Apo në Kosovë? Në Kosovë nuk kam luajtur asnjëherë në klub me tregu drejtën. Kam filluar në Francë, sepse unë jam rrit pas të mund të 12 vjeqare në Francë. Deri në moshën 18 vjeqare kam luajtur gjithmonë në Francë dhe pas moshës 18 vjeqare kam kaluar në Zvicër. Dhe ishin kështu, si që thatë, me ekipë Zinxhir gjithëherë me lartë. Tani, Donat, kur ti thua shkolla ka qenë kryesorja, dhe mënë ti ishe mirë me mësime, dhe mënë prindet tu thonin, okej, futbolli është një hobi, po ti duhet meresh me studime. Për qa kishe të shirë studioje, ose për qfar ke studuar, në qovë se e ke bërë një tjetë? Po, gjithmonë prindim kanë thënë që studime që janë numër një dhe pas taj vinë tjerat. Unë e kam studuar, do të thotë, është dashtën të ndërpres studimet në vitin e partë të fakultetit ekonomisë. O, mund ishë një ekonomistë? Po, ndoshta. Nuk i di, ndoshta. Ja, ke përshumë mirë, ke përshumë mirë.
ka shumë veta që, do më thënë, 99% e studentëve të ekonomisë do doni karrierën tënde tek Young Boys, se sa të mbylleshin në një skrivani, në një zyrë, të bënin ato kontabilizimet. Mund kishte bankier në Franca i, për shumë? Jo, shiko, ne, ti mendon maksimumin ose në Zvicër. Ekonomist, po unë ka për shtypjen që ti ja ke dalë, pra për mendimin ti. Ti tani po i thu çunit që mos marrë shkollën. Po që do shko, ja, mbarum shkollën e dy. Ça po bëjmë? Ja, rri me Fabin. Kemi fatin e madh rri me Fabin, që mëngjes, domun nuk është gjë e vogël. Megjithëse mund ta mbaroj shkollën, për shembull mund të jetë si Giorgio Chiellini nëse pas nesër. Atë e kanë dorë vet se ç'a do bëjmë me kohën e lirë, se mund të ti ndjek studime. Shkolla është kohë e lirë. Në këtë rast po. Ne që je futbollist profesionist me jam. Unë jam me babin olla për të mbaruar shkollën, nuk e di, domun, por un them që ti e çoni diplom në shtëpi nuk është keq, domun. Jo, jo. Unë do ta ndroja direkt, domethënë fatin e timbirit, nëse do ishte futbollist 24 vjeç te Young Boys, të thoshë babi lejet gjithë librat. S'ka nevojë. Okej, domethënë këto janë mesazhe çedukuese që vijnë nga ai program, domethënë. Jo, s'ka pse. Cristiano Ronaldo sa shkollë të ka ty? Messi e këta. Lere tash. Folim o Donat. Donat, më do më Donat. Ke plane të vazhdosh? Jo, shokët e skuadrës janë të shkolluar kot. Po, ka, besoj se ka edhe një ekip lojtar që janë shkolluar, gjithse si shkolla, shumë rëndësishme. Ti duhet dish disa gjuhë huaj tani, domethënë përveç shqipes dhe frëngjishtes, s'kam përshtypjen, domethënë. Po, di edhe anglishtën edhe gjermanishtën. Si. Që të shkollën. Do të shkollën. Do të shkollën. Unë jam që ai ta bëj ekonominë. Domethënë, nesër pas nesër mund të jetë një agent, një menaxher, një drejtor skuadre, këtë nuk e dim, domethënë, por duhet pa tjetër ekonomiku. Në basë talenti, ka më tani, Donat, një pytje intime, për cilën nuk je detyruar të përgjigjesh. Të ecte më shumë me goca kur ishe në shkollë, apo tani që je futbolist? Ja, pra një arsye. Tregu drejtën, kam qenë edhe kërë kam qenë me vidi, kam qenë shumë i koncentruar në shkollë, jam mundu me qenë fokus vetëm në shkollë, por e tani që jam futbolist, mundu më sa më pak të shiqoj dhe të të anash, por e kam vetëm objektivat e mija që i kam në futbol. Po nëse duhem të zhjën njërën, besej se tani me mësë futbolit. E kuptoj. Okej, është rritur në Kosovë, si që tam, por është larguar drejt Francës në një mosh të vogël dhe ka qenë një rrugtim i vështirë pak. Si e kujton t'i kohën kur ikët drejt të Francës? Di që keni ikur veçmas, pra mami me motrën dhe vëllajnë tënë kanë ikur për para, ndërsa ti ke ikur pas me babajnë. Po, kanë qenë me vërtet kohë shumë të vështira. Atëherë, vetëm një korrigjim, kam ikur me motrën dhe babajnë. Mami ka ikur më herët me vllajin i vogël. Me vllajin, okay. Po, unë, babi dhe motra të tëtë kemi ardhur pas të ndaj. Kanë qenë me vërtet momentet e vështira, që besoj se një 12 vjeçar nuk duhet të përjetoj kësi momente. Kanë qenë me shumë stres, ankth dhe çdo gjë tjetër. Pasi arritëm në Francë, kam pasur shumë edhe si trauma të thoj. Pustimi, po jo, sepse jeni detyruar të esni 5 orë në pyll, në kufim me Hungarinë. Ashtu. Si e përballove ti, Donat? Po kanë qenë momente me vete të vështira, por besoj se motivi ndoshta që kemi pasur për të dalur në Evropë ka qenë më i madh se sa ankthi që kemi përjetuar dhe mundi që kemi bërë. Dhe po, kemi pasur këtë gjë që dojmë të arrisim dhe ja arritëm. Në mënë, ka kaluar në pyll në Hungari drejt të Francës? Për t'i kur po. Oke. Dhe të regonte që a i ka patur 2 haligje, ndërsa babaj 3, dhe imagjoni pak një fëmi vetëm 12 vjetës që ecën i vetëm bashkë me babaj në pyll duke mbajtur çantat, angth, frik, por me një dëshirë të madhe që të shkëlqente të drejtë Francës. Jo, dhe mënë është janë të sakrificat i vetëm shqiptarët, i bëjnë dhe kushte të jarë zakonshme, por që shofë që familia është gogja e sistemuar, e kompletuar tashmë, po janë që të pesë bashkë. Po, pra, po. Ata nuk jetojnë me ty, ti tani jetojnë vetëm, kam përshtypjen? Po, unë jetojnë vetëm në Bern të Zvicrës, dhe familia im jetojnë ende në Francë.
Po, ndërkohë, ma merë mëndja që jeni kogja në kontakt, flisni për ditë, këshu me Raldo. Po. Dhe, tani ndodhëm në Francë, tek familia ime. Dhe, po, jemi gjithmonë në kontakt, jemi gjithmonë, qëndrojmë shumë afër, shumë të bashkuar. Po, s'pas ka dalë djeli akoma në Francë, se tu... Që ka natë, shof nga dritarja, është e rësirë. Jo, kam byllër dritarët, sepse ka dalë dhjetë. E, mirë. Donat, ti luan edhe me kombëtaren e Kosovës, apo jo? Po, pytja është sa je penduar që ke bërë këtë zgjedhje, se mund të ishe në Europian tani. A ke pas në herë ftesë nga, ose si me thënë, është vërë në herë në diskutim, pjesëmarrja jote në cilin kombëtaret të shqiptarëve? Jo, në të tëtë nuk kam pasur ndonjë komunikim me kombëtaren e Shqipërisë. Dhe kam pasur kontakte domethënë vetëm me kombëtaren e Kosovës, por edhe me atë të Zicrës, por për mua ishte çdo gjë e qartë nga momenti që Kosova u lëmë. Nuk pate joshje për shembull, sepse e kuptoj që Franca mund të jetë një skuadër shumë kompetitive, domethënë aty mjafton të shohësh stolin e rezervave dhe kupton që është gati e pamundur të marrë të luash për Francën. Po nuk patë një lloj tundimi për të luajtur për Zvicrën, siç kanë bërë të tjerë hyje shqiptar, mjafton të them Xhaka dhe Shaqiri. Jo, me të vërtetë për mua ishte shumë e qartë. Nga momenti që Kosova është lënuar, për mua unë dija shumë mirë thellë në zemrën time që dëruaj vetëm për Kosovën. Po mirë, po tani të vjen që keq që nuk do shkosh në Europian, do shkojnë këta të Shqipërisë domun. Jo, më vjen keq për Kosovën, por ndiem shumë mirë edhe për Shqipërinë, sepse besoj që është kualifikim shumë i merituar nga Shqipëria. Po më vjen pak sa keq, normal që për Kosovën, por besoj se do ja arrijnë qëllimet edhe ne në siguri. Mendon, a do vi shohim në neshje apo jo? Në Gjermani, besoj se po. Po, pra, në Gjermani. Po, në Gjermani ne kem. Në Gjermani nuk e kem shumë larg, kështu që besoj që do vi tash në Shqipëri. Por keni një grup jo të lehtë, kështu që besoj. Dim, por jo, nuk kemi një problem. Ne me kolegun e kemi zgjedh edhe taktikisht, kemi pyetur edhe Silvion dhe kemi zgjedh taktikisht apo jo. Domethënë, vend parë Shqipëria, gjithë lufta është për vendin e dytë, apo jo, bleg, ha? Ah, okay, atëherë është. Jo, pyetja është kur të vish në stadium bluzën e kujt do veshësh? Titullit vet. Po. Po prapë, cili është nga idhujt e Shqipërisë, me bluzën e kujt do kesh, domethënë të veshur në stadion? Besoj se do kem bluzën e Milin Dakut, sepse e kam edhe si shok kështu e një ndeshje. Ah, po mirë. Okej, por ti kur ke luajtur vet, ke patur mbi shpinë numrin 11 dhe është pikërisht numri i Shkëlzen Gashit. Po. Ke patur dhe fatin të luani bashkë. Po, atëherë unë me tregu historinë shumë veçantë që unë e kam përsëritur edhe Shqipërinë në Euro 2016, dhe kur isha në stadion isha pikërisht me ndresën e Shkëlzen Gashit, ka qenë edhe ta që e kam përsëritur shumë, sepse edhe në basë që ka luajtë në Zicër më parë, në Bazel, shumë që e kam përsëritur shumë, dhe në momenti ku ka arë lajmi që do luaj bashkë me të, ka qenë me të vërtet lajmi shumë i mirë dhe nuk më besoj në fëllë me të regu drejta. Si unë djeve ti kur luajtët bashkë? E prisje? Jo, me të regu drejta nuk e prisja. Nuk e prisja fare. Në fillim kam qenë pak i emocionuar, që nuk dija si të flisja me të, si të qasem në biseda me të, por nga java pare kam vrejtë që është djallë me këmë në tokë dhe se ka dëshirë t'ja afrojë shumë litarë të ri dhe si që ka bërë e mua, më ka ndimuar në te masë. Por të ka dhënë shtysë që të shkëlqesh në këtë fërë. Donat, ty ndoshta nuk të vjen shumë keqë që nuk luan me Shqipërinë, po mu i notë vjen, do më që s'luan me Shqipërinë. Me thënë drejtën. Bravo. Do të nga pëlqente të qinim në Europian, se dhe e meritonë. Do më imagino 1-1 me Italinë, në minuta 73 futet Donat Rudhani edhe 2-1 për Shqipërinë. Sepse njëri do të abëj në minuta 73, se kemi vendosë. A, kemi vendosë, po. Por mund të vinë një kohë pse jo, ta kemi pjesë të kombëtarës tonë. Donat, nuk vjen dot. Donat, ti je nën kontratë. Po pse s'mund të bëhet? Jo, nuk bëhet. Ti je nën kontratë, po lojtarët që spikasin kampionatin zviceran, bëjnë dhe ata ndonjë transferim, Gjermani, Angli, Itali, më rrallë, Francë, ndoshta. Ti, nëse do ishte e mundur, edhe do të zgjidhje ti ekipin,
për cilin ekip do kështë dashur të luash? Dhe të bëjmë qik fantazi, dhe që, se shë thënë që, si më thënë, më stuaj që jam në kontratë dhe ma dëgjon menageri, nuk i duam. Skupton, Shiva, skupton. Dëma, për kë ekip do të pëlqente, për shumë? Atër e shumë ekipa i me ndrëve dhe ekipa që kam përcjellë gjithmonë është Barcelona. A, për mi, okej. Ndo shtë dhe... Shko, me gjendje që ka Barcelona, mos u çudit që të vine telefonat në ditë. Po, pra, po. Po, po jo, kërkon. Ja, ku kemi një foto ku Donati është cilësuar si një ndër futbolistët më premtues në Europë. Dhe nuk e di se në çfarë ndeshje bëhej fjalë që ka dalë kjo statistik, por që ka marrë vlerësimin maksimal. Është një nga fotot që ka të bëjmë e ndeshje teke, të më dhe që janë statistikat, e këshu ka qenë në super form Donati dhe ka qenë shumë mirë. Ti kuptoj gjë nga këtë foto? Nuk kuptoj gjë, po thjesht unë pash atë strishën që një ndër edhe... Dhe morë dhe fute, pra. Po pa ti dhe edhe nuk mund të më zhvegjë. Êshtë si fotot e kuzhinës, që këtë kapin dora fute dhe... Êshtë e qarë. Jo, ishte të kë shkrimi. Po, Donat nuk kam kabuar që kam marrë këtë foto. Jo, shumë mirë, jashtë zajon ishtë mirë. Donat, ne të urojmë gjithë mirat e kësaj bode. Mosaro që në një farë mënyrë u këthujem dhe ne në tifozat e tu, dhe të duham që të të shojmë pak më lartë se sa kampionati serian, apo jo? Me gjithë respektin. Po, me gjithë nga karakteristika që ke si lojtarë, për mua është i përshtatshëm në Premier, dhe më nuk e di... Por, a du ta kishte lënë kombëtarën të Kosovës për atë të Zvicrës? Sigur e pyte mirë. E pyte mirë. Ta thot prapë, tani. Ta thot prapë, pëse mos dëgjoj gjithmonë ata gjithmonë kufi. Jo do thot, 100%, për pasi do thot. Po se tha përgjigjen e prerë. Do përgjigjen e keni shumë mirë, kur njët. Njët kjo, dhe një pytje e vështirë, ta shihaqë se po e bëjun. Duan ta bëjnë kolegët, po ma lanë mua. Nëse një dit do vendosë është martohesh vajzën e do nga Kosova, nga Shqipëria, nga Zvicra, apo nga Franca. Jo, vajzën e dua nga Shqipëror apo nga Kosova. Një vajzë shqipëlesh Shqipë dhe i kem traditet e njëjta. Për shumëll, nga krahina e matit. Do kesh fanë se plot Donatës në siguri do zgjedhë të vajzën. Përshme se është problem që tjetë 2-3 vjetë me madhe, se sot kjo është vlerë. Jo, për nuk është dhe nuk quhet kjo dhe me nuk quhet. Mirë Donat, shumë urime, shumë të falja nga shpia. Je një super djalë dhe super lojtar. Tani hajde do fillon të bëjmë në tifo për Young Boys tani. Me këlluani këtë javë. Me këlluani këtë javë. Këtë javë dërruajmë, është derbi i madh i Zvicrës, luajmë kundër Bazelit. Bazelit nuk i durem do të fare. Do të ashojmë. Nuk i durem do të fare. Urojmë që t'jesh pse jo informacion dhe ose të futesh dhe të shënosh për t'i thënë atyre që shiko se unë. Të lumë Donat, gjithë mirat, shumë të falë. Shumë falemderit juve, shumë falemderit për ftesën, ka qenë me dhe të fatësia imja. Shumë falemderit nga ju për ftesën. Nuk ka lidhje. Më pëlqeu shumë edhe sjellja shumë profesionale e Fabit. Pa vështirë se jam pak sëmurë sot, do ju kërkojnë ndjes nëse nuk arrit do të flasë qartë. Por e kam thjesht nga djersët që po më kullojnë dhe me si po përnojnë. A e kupton se qanë ndryshimi këti me Shqiptarë? Shqiptarë do ju vytë në temperatura minus, ndërsa ti e në verë. 38 gradë temperatura. Imagino se sa banorë të Dibrës të Uksit, ma do doni që të përshafoni dhe të merni nga detësia jote. Po, pra. Por jam mirë, do shkojmë mirë tani. Tani je hot, sot je hot. E po plasë fapë. E ku po, e qanë. Do shkojmë në Italië. Do të preashtojmë nga Big Brother më gjezit. Pse? Po the nga këto gjëra. Po pse më preashtojmë? Aja, është hot jam, vërte. Kështu po ndihem se kam temperaturën... Kolegë jetë Tajlol. Tajlol? Jo, ti e Tajloli, kolegu është hoti. E kuptova. Përshëndesim gjithë dijusit në grud. Ku e kupit? Hoti dhe gjithë. Hani hotit. Hani hotit, po. Do shkojmë në Itali pas faktët, ka pret një shef kuzhine.